Prokuroria e Tiranës ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar në gjyqë Rezar Taçin pasi akuzohet se ka krijuar skemë mashtrimi me TVSH-n nëpërmjet transaksioneve fiktive me shoqëritë e krijuara për i tij. Bëhet fjalë për mashtrim tatimor me vlerë mbi 500.000 euro në periudhën maj-tetor 2013. Sipas prokurorisë rezulton se kompania e Taçit ka bërë deklarim fals të shitjeve me TVSH të karburanteve. Gjithashtu Rezar Taçi po gjykohet në gjykatën e posaçme për fshehjen e mbi 18 milionë eurove dhe pastrimin e tyre në Shqipëri.